Selam alejkum hoxhë, kur mundesh me thanë për një person që u pendu për një haram apo prej një harami? Alejkum selam rahmetullah. Kushtet e pendimit janë ta bëjë njeriu sinqerisht për riza të Zotit pendimin, të mos e përsërit të njëjtin gabim, të ndjejë keqardhje për atë gabim të cilin e ka ba, mos të lavdërohet M'u bo menemadh me gabimin që e ka ba në të kaluarën me thonë a din unë kush jam kon, a din unë çka kam ba. Nëse është hak i njerëzve t'jau kthej apo të mundohet me jau kthy hakin atyne njerëzve që ju ka ba zullum ose padrejtësi. Këto janë kushtet e pendimit. Na qysh e dimë? Na nuk mundemi ndoshta me e ditë a je u pendu me zemër apo jo, por në bazë të rrethanave të jashtme, Nëse ai thotë vetë unë jam pendu prej filan haramit, edhe shohim që s'po ban mo qat haram, e shohim që përnime ka shenja të pendimit, elhamdulillah. Por me ngul kam me të parën, me thonë është pendu, e tjerë e tjerë, është mirë me majt një rezervë të vogël, domethënë, derisa praktikisht të vërtetohet një gjë e tillë. Prandaj as nuk kemi drejt me akuzu, jo jo s'je pendu, ti s'je pendu, se mes tij dhe Allahut azze xhel vetë Zoti e di zemrën e tij. Pra nuk guxojmë me akuzu njeriun edhe me majt kinse na i kemi i kemi ato të drejtat kush u pendu, kush s'u pendu me, me e gjyku. Po dhe në anën tjetër, jo çdokuj me i besu me të parën, jam pendu me thonë edhe tash me i besu edhe m'u kthy në të njëjtën shoqëri, në të njëjtin muhabet, sikurse para atij mëkati çfarëdo qoftë ai. Pra është mirë me majt një rezervë pa e paragjyku askënd. E me kalimin e kohës, të ditëve, të muajve dhe të viteve, me u bind që përnime është pendu ose nuk është pendu. Lus Allahun që të mos bëjmë mëkate, por edhe atëherë kur bëjmë, të pendohemi sinqerisht. Amin.